flasim për ekspozitën vjetore në Muzeun Kombëtar, sepse AAVK-ja sot hap këtë ekspozitë. Kryetari i Asociacionit të Artistëve Vizual të Kosovës, Kamuran Goranci, do të jetë drejt për drejt me kolegen ton artiste, Shqipe Ajeti, me cilën përshëndetemi më një herë tani. Shqipe, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Shqipe. Mirëmëngjes, Alketa. Nuk është nuk po të vjen mirë kur po thojmë artiste. Po kut kam ai artiste, po shkëlqen mesin e pikturës, një pikturë më e bukur ti. Shqipe, po duke më bukur me sigurin mesin e gjithë këtyre pikturave. Tregom cila është piktura jote. Që i kemi sot. A e keti një aty a ju? A, gjitha, po thuaj se. Këta janë profesionist, dhe që i takojnë dhe të artistve që janë shumë punëtor dhe aktual, dhe të gjatë gjithë kohës punojnë. E kemi Asociacionin Artistëve Vizual të Kosovës, pra që e përmbyll vitin me një ekspozit me gjitha këto punime që po i shohim sot, diku janë rreth 40 punime, 40 artist pra që do prezentohen sot në Muzeun Kombëtar të Kosovës me ekspozitën vjetore, pra duke filluar nga ora 12. Tu e kemi edhe kryetarin e asociacionit, është profesor artisti Kamuran Goranci. Përshëndetje. Përshëndetje juve dhe të gjithë teleshiqusve që na shiqojnë. Sa bukur po duket gjithë kjo sale muzeut me gjitha këto punime, do të thotë që janë vendosur këto. Në të vërtetë është bukur, do të thotë ne jemi munduar diçka të bëjmë që edhe për këtë fund vit, edhe pse ishte shumë i vështirë, diçka pak a shumë të japim gjëra të bukura nga ana e asociacionit. Po, dhe çfarë është prezentuar konkretisht? Ka qenë në një ekspozit me koncept apo kanë qenë të lirë artistët të gjatë këti viti që të punojnë çfarë të donë dhe të prezentuar me punimet e tyra? Jo, do më tonë është një dalim nga viti kaluar, pasi që këtë vit është një dalim i vogël, këtë vit kemi shku në dy vitet e fundit e enë pra fërsisht të gjitha krijimtaria e artistëve. Në vitin e kaluar ka qenë do të thotë ka qenë vitë ftesë artistëve, ishte viti i parë, kjo do të jetë tradicionale për çdo vit. Kjo është një dallim dhe e dyta është një dallim tjetër pasi që këtë vit kem pas komisionin vlerësues, i cili ka vlerësuar edhe përshmije, po edhe ka bërë përzgjedhjen e artistëve. Kjo është një dallim, themi, a përndryshe, domethënë është krijimtaria artistike e antarëve të asociacionit vizual të Kosovës. Diku i kemi rreth 60 artistë që janë antarë të këtij asociacioni, profesor, dhe e dim që gjithë këta artistë do të punojnë vazhdimisht dhe janë bukur shumë aktual. Po, kemi këtu me siguri tri gjenerata. Kemi gjeneratën vjetër, gjeneratën e nderit, siç edhe e quani ju, gjeneratën e mesme dhe gjeneratën e re. Kjo është edhe e mira, do të thotë, e gjithë kësaj ekspozite që mund t'i shohim gjitha këto punimet këtyre tri gjeneratave. Është vërtet, do të thotë, është njëjtë këto gjenerata që kemi si vitin e kaluar dhe kështu do të jetë gjithmonë. Si vjet kemi edhe 16 antar të ri që kanë marrë pjesë, domethënë janë pranuar në Asociacionin e Artistëve Vizual të Kosovës. Të gjithë nuk marrin pjesë, po marrin disa të cilët kanë konkuruar në konkurs. Kështu që asociacioni duhet të përtrijet se është i gjithë Kosovës. Ende do më thonë nuk është bo gjithë përfshirë. Ne presim që sa ma shumë artistë vinë dhe të antarëson, pasi që në asociacionin tonë, si që kemë cek edhe më herët, nuk është vetëm të organizojmë një ekspozitë mirë, po kjo do tjetë një shtëpi e madhe. Kanë shumë benefiteve, sigurisht. Gjithsesi edhe do tjenë kryesisht është të drejtat e autorëve ose të krijuesve të pavarur, që do të kenë privilegje të ndryshme, do të kenë asociacioni si një shtëpi ku do të drejtohen për drejtat e tyre në aspektin ligjor dhe gjëra tjera. Po, kur jemi tek artistët, po e shoh punimet e profesor Hajrush Fazliut, i kemi Tahir Emrës, apo? Isali Musës, profesoresha Smailinda Kelmandi, e kemi Faik Krasniqi, Arta Agani, e shumë të tjerë. Ka, shumë të tjerë, do më tonë shumë ka. Do më tonë ata, këtu nuk janë gjithë artistët që edhe njerë përmendet ju majrët, do më tonë jemi dikun 60, po disa si duket, ndoshtë edhe nuk kanë pasur në një punim të viteve të fundit. Kemi Hasionën e Luan Mulliqit. E kemi Hasionën e Luanit, cilja të ashtë do të finit edhe në trashëgimi, si karakteristikë e veshjeve tona shqiptarët e asajane,
kemi profesorin Esat Valla, Agim Saliun, profesorin Agron Ulliqin, Zeni Balazhin, Zeni Balazhin, Zeni Valla, Musa Prilhukaj, Barda Ferizi, kemi Merita Malokun, Pranvera, Gjertaturinjët, po. Merita nuk është edhe aqë re, dhe më thonë është si dukën gjeneratacion. Pranvera, Pranvera Sulejmani. E kështu më radhë kemi Arbënër Morin nga Prizreni, ne imi ne kemi me një prurje diska të re, diska me karakteristike, kështu më radhë. Dhe më thonë është një kompozicion ose një lëramani shumë e bukur artistike, që më të vërtet ka artistët tonë dhe komuniteti artistik edhe njerëzit atë që dojnë artin, sot kam që ka të shojnë. Po, edhe pse si që e cek këtë pranë në fillim ka qenë një vit bukur i pështirë, profesore. Siguri që bukur shumë i ka prekë edhe artistën përgjësie, sidomos ata që janë artistë pambarë dhe nuk janë të kyçur në për institucione përkace, që ta kënë të pak të ndë një... Gjithësësi, do më thonë, kja pandemija, do më thonë, në atrazoj të gjithë botën, po dhe pjesërish, do më thonë, edhe neve si komunitet artistik, apo si asociacion, po me gjithë atë e arritëm të realizojme këtë, si është obligim, është tradicional, këtë ekspozitë të fundit e eveniment të rëndësishëm, dhe duke i falendërur Ministrinë e Kulturës për mbështetje, Komunën e Prishtinës për mbështetje, Muzeon për hapësirën, edhe kështu një mujë ndoshta jemi vonu pak, mirë, po me gjithatë kemi realizuar, kemi dalë këto sfidat i te i kalojmë dhe kështu. Profesor, nuk është, do të thot, aktiviteti vetëm që e keni organizu për këtë vit, pavarësisht, do të thot, vështërsive që i ka kriju pandemia, ka qenë edhe njëra prej ekspozitave shumë të rëndësishme që është organizu në Galerinë Kombëtare të Kosovës, Bienalja e Vizatimit, do të thot, të që pëthuaj se kam bledhur artist nga gjithë bota, jo vetëm nga Kosovë. Po, jeta, ishte një eveniment për ertë parë, dhe më thonë, nga në asociacionit artistik të vizual. Ishte shumë rëndësi një eveniment që la mbreza shumë pozitive, jo vetëm në Kosovë, për edhe jashtë, pasi që aty morën pjesë dikun 28 apo 26, mos t'jem tani sakt, artist nga jashtë Kosovës, nga Slovenia, nga Italia, nga Suedia, nga Macedonia, Serbia, nga Shqipëria, dhe ishte me të vërtet një eveniment shumë i rëndësishëm dhe shumë i suksesshëm, i cili bëri prum, do më thonë, në Kosovë prum trendit më të reja të vizatimit bashkohor, edhe pse ishte vështirësi me pandemin, pak ushty se ishte në muajnë prill, mirë po në muajnë që shorë realizuam, unë me ndojtë që me mjaftë sukses, ashtu ishin dhe kritikat, si nga artistët tonë dhe nga ta jashtë. Po, profesor, sa janë diku gjithë këta artistë ndoshta ka pasë dhe punimet që janë punuar gjatë ti viti? Ka pasë ndikim pandemia në realizimin e ideve të këtyre punimeve, aty këtu? Po, gjithësësi. Gjithësësi, shumë bukur e ceket. Po, thue se cili artistë e ka shprej në format të ndryshme, konë këtë ko pa ko për gjithë botën, të pandemisë, për shemëllë kemi pikturën Alban Meka, në qire shkruën edhe pandemija, kemi katraurat në pikturën timatje, për shemëllë, është një katraur, si them, pak ekspresioniste, në aspektin abstrakt, po dikund kur këmë para pa një pik, dhe më tonë një pik, një dritë në fund tunelit, ndoshta tash në vitin një steni. Vitin 2021 shpresojmë që ta përcjellim. Te kemi një qëtësi shpirtnore dhe shëndetësore. Kështu që po thua e se dikun 20% të artistëve e kanë përcjell këtë njare, këtë. Përshkak se janë ata që endin mës shpejti ndoshta dhe... është vërtet. Dhe inspiruan për mëvarsisht situatave të randa për të kryuar. Vetje, artiste të kryu si ndikon situata dhe vetëve ti o deshte, ti do të hysh në atë botën për momentin se si ndjesh. Po.
Po, do të të pambarësisht situatës që ka qenë bukurë rënd, ishin vetë artistët që u aktivizuan bukur shumë. Dhe mendoj një profesor që kanë qenë si një dritore ndështa, e për me relaksu publikun, njerëzit në përgjithsi, për shkak se bukur shumë u ofruan edhe njerëzit me artin përgjithsi, me kryusit gjatë kësaj kohë. Me ato aktivitetet pak ta do të që janë organizuar. Pa tjetër, si tash dalim të kjo portalet, ose i kini pa dhe ju që si vetë kanë qenë ekspozitat online, do të jo vetëm këtu, po dhe në vendet në ndryshme të shtetet botës, ku edhe jenë njofë si vetë shumë artistët në mes veti, pasi që jenë njoftu, kanë bo ekspozita online, edhe është debatu, edhe kryusin ndoshta në këtë kohë ka qenë man pa, ma jo është ofru edhe komunitetit, edhe publikut, ndoshta edhe politikanëve, edhe tjerëve tjerë. Kështu që unë e këtë e them për shkak se kultura du tjetë prioritare për të gjithë ne. Statusin se ka të mirë artistin. Jo, ende, për atë do të ma herët të thash që este kë objektivi kryesor i asociacionit është të regulojmë statusin artistit pavarët të Kosovës, që nësë pas nësë artisti jonë të ketë privilegjin, të ketë të drejtën në penzionim, të ketë drejtën në mbështetje shëndetësore, të ketë drejtën të privilegje ose përqindjeve të zbritura në bileta aeroplane, autobusit, treni, të ketë drejtën me hynë në një luvër, në një, do më thonë, një muze, po në për muze të ndryshë të Evropës, pa pagu asë një bilet, kështu është se asociacioni hynë është i themeluar në basë të asociacionit të artistëve vizual të Evropës, ku dhe ne kemë pretendimin tonë që ne të shkojmë atje. Ende do të thëtë nuk... Po në momentin ne që dojim në UNESCO, edhe kjo pjesë do tjetë si aset i Kosovës që dhe ne të futim. Për atë, ne pretendojmë që përmet asociacionit artistëve, kryus tonë, do më thonë artistë tonë, pavarur, të kenë privilegjit së kërë që i kanë të gjithë artistët në Evropë. Për shkak se sot për sot nuk i ka, po thuaj se shumë shpesh në njërë vetanake i mbulon ndoshta gjitha shpenzimet për të vizituar ndo një muzej jashtë Kosovës, apo për të marë pjesë në ndo një prej ekspozitave? Po thuaj se gjitha i mbulojnë vetë, me gjithë se tani nuk mund të themi se Ministria Kulturës jepë edhe për artistët e pavarë, mirë po ka aqë shumë që sënë të pratethem që duhet një ligjë i artistit të pavarët të bëdë në Kosovë, dhe më thonë, ku sponsor kryesor duhet jetë, si që është Ministria Kulturës, më bashkëpunim me asociacionin, me organizatet e tjera, si që kanë. Për shembull, nëse mund të them edhe këte, asociacionin artistëve vizuali jone, është tani ma që dy vite i lidhur ngushtë me asociacionin artistëve vizuali të Slovenisë. E me sigurisht që do ketë dhe bashkëpunime tjera me asociacione tjera dhe të shpresojmë që tjetë sa më afer do të tëtë artistit të pavarur apo dhe artistve tjerë në përgjithsi për gjitha ato të mira që i presin. Asociacione, si që thashe dhe me heret, nuk është vetëm për disa artist, po është i kretë Kosovës. Kjo asociacione është i themeluar me në baza vullnetore prej shoqatave të artistve vizual të disa qendrave, 7 qendrave të Kosovës. Faleminderit shumë, profesor, dhe suksese në punën tuaj. Faleminderit juve, urime festat, urime viti ri, ta kalojmë dhash zotin një vit sa më të mirë, 2021, edhe i përshëndesim të gjithë ata që në kanë shëquar dhe ndëgjuar dhe e në tani. Faleminderit shumë, profesor. Alketa dhe Agron, ka që prasaj përket kësaj bisede, ekspozita sot do hapet duke filluar nga ora 12 të në Muzeun Kombëtar të Kosovës dhe gjithar dashtit kanë se qëfar të shojnë, pra 20 punimet të 20 artistëve të Kosovës, pra mund të shojnë në këtë ekspozit fantastike. Vinja për ju në studio. Në fakt, edhe ambienti po duket fantastik me gjitha të bukurime, gjitha tarë që është aty branda me këto 20 punime, si që përmende Shqipe, dhe sigurisht ja vlenë të shijet puna. Juve ju kemi shumë ardashës, e kjo është me mira, Agron. Faleminderit Shqipe. Artistja e mëngjesit. Ishim në këtë transmetim të drejt për drejt ndëruar të leshikues nga Muzeu Kombëtar,